publikohet të video që po bën nami në rjet. Luizi nxjerr pistoletën në sy të policisë. Fituesi i spektaklit televiziv Big Brother VIP 2, Luizelli, vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes. Ndërsa ditën e sotme ai ka publikuar një video teksa shfaqet duke ecur drejt një individi dhe duke i drejtuar atij pistoletën në sy të policisë. Nuk dihet ende nëse këngëtari do të jetë pjesë e ndonjë filmi apo jo.